flamurin shqiptar dhe flamurin e Partisë Demokratike ka kërkuar këtu ende. Gjithë Shqipëria ty të do, o Sali, o hero. Gjithë Shqipëria ty të do, o Sali, o hero. Gjithë Shqipëria ty të do, o Sali, o hero. Gjithë Shqipëria ty të do. Nuk ka ende një mesazh nga Zoti Berisha, aktualisht. Thjesht është me dy flamujt, një flamur i kombëtar dhe flamurin e Partisë Demokratike që po qëndron pranë instalacionit të bunkerit Alda këtu pranë bashkisë Tiranës. Ende nuk ka një mesazh të tij. Ndërkohë që ndiqet nga një numër i konsiderueshëm i protestuesve të cilët ishin para kryeministrisë. Ende nuk e kemi një mesazh. Do thot një mesazh Zoti Berisha. E qartë. E kuptojmë. I cili është një antar i organizat, antar familjar i organizatës kriminale të Tiranës, se ai duhet jap urgjentisht bashkë me Tiranën dorëheqjen. Ky marshim pranë shtyllave kryesore. Ku shkojnë ata? Çka kanë ata? Shkoni. Mos ta provokoni. Është paqësor sot, por ky ka objektivat e veta. Strategjike, taktike dhe strategjike. Cilat janë këto, Zoti Berisha? Këto do t'i mësoni në ditët në vazhdim. Ditë sot kaluam para parlamentit, ditën e ardhmë revolucioni është para parlamentit.